Vizita në Francë, presidentit serb Aleksandar Vučić zbuloi plotësisht situatën në të cilën ndodhet Serbia, para së gjithash për shkak të politikës së kreut të shtetit. Edhe pse këtu krijohet imazhi se Kosova është çështja më e rëndësishme e Serbisë, është e qartë se nuk është e tillë. Marrëveshja për normalizimin e marrëdhënieve e zgjidhja të çështje. Zbatimi i saj është duke u zhvilluar dhe vetë Vučić e ka pranuar publikisht në Paris se Serbia deri më tani ka zbatuar 3 pikat marrëveshje. Edhe pse për këtë, opinioni i sëmur është ende i çmendur që mendon se ai nuk ka nënshkruar asgjë. Presidenti francez Emmanuel Macron e bëri të qartë se Serbia pritet të zbatojë marrëveshjen dhe antarësimi i saj në Bashkimin Evropian varet nga vetë ajo. Ai po ashtu e ka bërë të qartë se Serbia duhet të ndalojë së kundërshtuari hyrjen e Kosovës në organizatat ndërkombëtare. Tani në maj Këshilli i Evropës, por dhe Interpoli, OSBE dhe ndoshta më vonë, ndoshta këtë vit, kandidatura e Kosovës për antarësim në NATO dhe Bashkimin Evropian. E keni vënë re se si është zhdukur Këshilli i Evropës nga mediat në Serbi dhe nuk ka as lajme për super ekipin që do ta zgjidhte problemin në favor të Serbisë. Aleksandar Vučić u shfaq në Paris veçanërisht i shqetësuar nga gjetjet e presidentit Macron në lidhje me rastin Banjska, i cili është guri më i rëndë në qafën e presidentit serb. Ai e di mirë se me ngritjen e akt akuzës në Prishtinë, Serbia do të etiketohet si organizator e krimit. Vučićit i thuhet vazhdimisht qartë që të arrestojë të gjithë të dyshuarit, por ai ka frikë se njëkohësisht ata mund të kthehen në dëshmitar të rolit të tij në ngjarjen e Banjskës dhe lidhjet me Milan Radojčić. Në këtë situatë, kur i gjithë publiku perëndimor do të mësojë të vërtetën, bashkëpunimi me Vučićin do të bëhet i pamundur. Për të njëjtën arsye, ai po zbaton me shpejtësi marrëveshjen, e cila do ta vendosë Serbinë në pozicionin e njohjes de facto të Kosovës, teksa presidenti serb ka shpresë se do të shpëtojë pozicionin i tij politik. Por Vučić në fakt po luan dhe nuk do bëj lëvizje të forta. Dhe ja pse. Çështja më e rëndësishme për Serbinë është marrëdhënia e tij me Rusin. Lufta në Ukrainë ka ndryshuar tërësisht gjeopolitikën e Europës. Të gjitha vendet europiane kanë hequr dorë nga qindra miliarda euro në këmbimet me Rusin për hir të një të ardhme të sigurt. Sido që të përfundojë kjo luftë, vërtetoi një gjë. Perëndimi bëri gabim pas rënjes së murit Berlinit. Ai duhet të vazhdonte të njëjtat marrëdhënie me Moskën, si dhe me ish Bashkimin Sovjetik, dhe një perandori gjithmonë tenton të zgjerojë ndikimin dhe teritorin e saj. Rusia nuk do të jetë kur një vend demokratik europian, deklaroi Dragan Shormaz, presidenti i Këshillit Euroatlantik të Serbisë dhe ish zyrtari në SNS-s. Sipas tij po krijohet një koncept krejtësisht i ri sigurie, në të cilin Europa po forcon kapacitetet e saj mbrojtëse, po rrit prodhimin e armëve dhe municioneve dhe po forcohet roli i NATO-s. Natyrisht e gjithë kjo në bashkëpunim me Shërban, por tashmë duke mos u mbështetur plotësisht te aleati, por duke krijuar forcat e veta. Në të njëjtën kohë, thot Shormaz, Kanadaja dhe Japonia po përgatiten të bashkohen aleancës ekzistuese të paqësorit. Prandaj sot Bashkimi Evropian është i vendosur dhe i sinqert që të zgjerohet me shpejtësi me vendet e Ballkanit Perëndimor, me Ukrainën dhe Moldavin, por dhe me Armeninë dhe Turqinë në një të ardhme jo të largët. Por nga ana tjetër, Serbia është e papranueshme për Bashkimin Evropian, dhe prandaj administrata e re e Unionit do të fillojë të merret seriozisht me Beogradin. Presidenti serb Aleksandar Vučić ka thënë se në bisedën e zhvilluar me ambasadorin kinez në Beograd, Li Ming, ka kërkuar mbështetjen e Kinës në luftën për të vërtetën në Kombet e Bashkuara. Vučić ka njoftuar në Instagram se e ka njohur ambasadorin me, siç e quajti ai, iniciativat hipokrite në Asamblenë e Përgjithshme të OKB-s, kundër mbar popullit serb dhe ka kërkuar mbështetjen e Kinës në luftën për të vërtetën. Mirënjohës për mbështetjen e vendosur dhe të palëkundur të Kinës për vendin tonë në forumet globale, theksova se në këto kohë të vështira, Serbia vlerëson partneritetin parimor dhe miqësinë çelik që është demonstruar me vepra në momentet më të vështira për popullin dhe vendin ton, ka deklaruar Vučić duke shtuar se me Li Ming ka diskutuar për çështje të rëndësishme kryesore dhe sfidat që e presin Serbin në planin ndërkombëtar në periudhën e ardhshme, si dhe i ka kërkuar që t'i përcjellë përshëndetjet e tij të ngrohta presidentit Xi Jinping, i cili kontribuoi sipas Vučić në përparimin e madh të Serbisë me angazhimin e tij personal.
Në një takim të mbyllur në Kombet e Bashkuara më 17 prill, do të prezantohet projekt rezoluta për Srebrenicën, e cila shpall 11 korikun si ditën ndërkombëtare të përkujtimit të gjenocidit në Srebrenicë, duke patur parasysh se Rusia ka humbur kapitalin e saj diplomatik për shkak të luftës në Ukrainë, tani Serbia po mbështetet më shumë te Kina. Qyteti ndërkombëtar që pas përkrajes që do të marrë më 16 prill, kur Asamblea e Përgjithshme e Këshillit Evropës do të votojë pozitivisht për antarësimin e Kosovës në këtë organizat, atëherë deri në 10 maj Kosova do të dërgojë për shqyrtim në gjykatën kushtetuese draft statutin për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Është mësuar nga burime ndërkombëtare se ky hap do të jetë kushti për Kosovën dhe që më pas edhe Komiteti Ministrave, saktësisht Qeveritë e Shteteve Antare të Këshillit Evropës, do ta pranojnë Kosovën shtet antar të organizatës, apo siç është procedura, t'i bëjnë thirrje për antarësim. Që Kosova do të ndërmarrë hapa substancial dhe të prekshëm, u bë qartë dhe në letrën e 22 marsit, kur kryeministri Albin Kurti, presidenti Avjosa Osmani dhe kryeparlamentari Glauk Konjufca i thanë raportueses greke Dora Bakojanis se do t'i zbatojnë të gjitha kërkesat që ajo i kishte renditur në raport. Nëse do të dërgohet draft statuti asociacionit nga qeveria deri më 10 maj, ashtu si parimisht ka marrëveshje, mbetet kuptohet vetëm pasi të përfundojë ky veprim si procedurë. Por mos përmbushja e këtij kushti vështirë se do t'i ofrojë Kosovës një tjetër shans për antarësim në Këshillin e Evropës. Ajo që dihet dhe është lexuar nga raporti politikanes greke për Këshillin e Evropës, Kosova do të jetë shteti i parë që antarësohet për shkak të çështjes së sigurisë së minoritetit serb, ndryshe nga shtetet e tjera që janë antarësuar për çështje të mbrojtjes së të drejtave të njeriut. Nëse qeveria dërgon draft statutin në gjykatën kushtetuese, atëherë procedurat për antarësim në Këshillin e Evropës vazhdojnë dhe ndërkohë pritet vendimi i kushtetueses për draftin e asociacionit. Nga sa është parë drafti propozuar nga Bashkimi Evropian, përveç se është kritikuar nga pothuajse të gjithë juristët që e kanë komentuar atë publikisht, një pjesë e tyre kanë quajtur dhe si kushtetut materiale që i bën paralele asaj të Kosovës. Në anën tjetër, ndërkombëtarët e kanë mbrojtur draftin e propozuar nga Bashkimi Evropian, duke kërkuar që ai të mos komentohet publikisht derisa të ketë një vendim final nga gjykata kushtetuese. Sipas Dragan Shormas, presidenti i Këshillit Euroatlantik të Serbisë, tashmë është krijuar një situatë që po e nxjerr ngadalë jashtë loje presidentin serb Aleksandar Vučić. Sipas tij, nëse ai heq dorë nga Rusia, do të humbasë elektoratin dhe pushtetin. Ndoshta jo vetëm kaq, nëse nuk heq dorë, do të humbasë pushtetin për shkak të izolimit ekonomik dhe politik nga anë e Bashkimit Evropian. Ktu kemi ardhur te më pikante e çështjes. Gjermania i ka mbyllur derën Serbisë. Bashkimi Evropian po e mban atë me fije të holla, kurse Shtetet e Bashkuara janë të interesuara vetëm për t'i dhënë fund çështjes së Kosovës. Po çfarë po bën Vučić? Atë që ai di të bëjë më mirë. Shormas thot se ai po përpiqet që të shpëtojë lëkurën e tij. Po i shet municion Ukrainës, por jo drejt për drejt, sepse nuk dëshiron t'i tregojë popullit se po bën diçka kundër Rusisë. Në mars ai pagoi 32.4 milion euro ndihmë për Ukrainën, por asnjë në media nuk e raportoi këtë lajm. Gjatë gjithë kësaj kohe ai shpreson që Rusia të fitojë, por dhe kjo është një shpresë kot për të, sepse në këtë situatë Europa do të ndërtojë një mur edhe më të madh dhe Serbia nuk mund të jetë në anën ruse të murit. Dëshmi për këtë është armatosja e përshpejtuar e Polonisë dhe ndërtimi i bazës më të madhe të NATO-s në Rumani. Blerja e paralajmëruar e avionëve luftarak nga Franca është lëvizja më e keqe që Vučić ka bërë ndonjëherë dhe tregon natyrën e vërtet të qeverisjes së tij. Francezët nuk do t'i mbyllin syt dhe do të nënshkruajnë kontratën. Qëndrimi i Serbisë është i tillë që na duhen avion për të mbrojtur qiellin e tokës tonë. Por të blesh avion të rinj pa blesh sisteme të reja të mbrojtjes ajrore, sipas Shormas, është ose marrëzi ose paturpsi. Kjo blerje nuk do t'i sjellë asgjë Vučićit në kuptimin politik, sepse Franca nuk do ta ndryshojë politikën e saj. Për ta, Kosova është shtet dhe Serbia duhet jetë pjesë e sistemit të ri që po ndërtohet për shkak të së ardhmes europiane.
Prandaj është e nevojshme, thot Sharmaz, që të gjithë ata që i kuptojnë ndryshimet në kontinentin ton, që kuptojnë se ardhmja vetme e sigurt e Serbisë është në NATO dhe Bashkimin Evropian, duhet të bashkohen, të krijojnë një blok euroatlantik, një blok ideologjik dhe programor. Vučić, tha Sharmaz, me siguri do humbas nga një blokim i tillë. Do duhet shumë sakrificë, durim, por jo dhe aq shumë kohë. Janë disa gjëra që janë të lidhur angusht në shkak dhe pasoj, dhe që varen nga njëra tjetra. Krimet e luftës, gjenocidi, vdekja e vetes dhe popujve të tjerë, varfëria, korrupsioni thellë, pasoja dekadash për cilësinë e jetës dhe brezave që janë jashtë sferës së vendimarrjes gjatë luftrave të viteve 90 edhe në vitet më pas në Serbi. Sipas Shezana Ksonagrin nga Fakulteti Filozofik në Universitetin e Beogradit, kjo është një barë më e madhe se shturja kriminale e luftës së elitës politike që ka sunduar Serbinë për gati 35 vjet. Po tani, 35 vite më vonë, shumica e qytetarëve të Serbisë sipas saj e shohin si një lloj padrejtësie që ju është bërë, jo si krime që ju janë bërë për shembull boshnjakëve, teksa janë vrarë 8000 persona për vetëm 3 ditë. Është e lehtë për Vučićin dhe Dačićin, thot ajo, të që rrisin me kaj shumë gënjeshtra të rënjosura dhe me ignorancën e njerëzve, gjë për të cilën ata kanë punuar gjatë dhe me përkushtim, sa që tani mund të thonë se ishte një krim i për masave të mëdha dhe jo gjenocid, edhe pse presidenti i Serbisë në kohën e gjenocidit premtoi 100 musliman të vrarë për një serb të vrarë. Qytetarët e Serbisë mendojnë se gjenocidi është atribuar, është imponuar nga jashtë, jo nga brenda, jo nga politika e përfaqësuar nga Aleksandar Vučić dhe Ivica Dačić. Aleksandar Vulin dhe trungje të tjera autentike, personalitetesh politike, të cilët mbrojnë atë çfarë përfaqësojnë, Slobodan Miloševićin dhe Vojislav Šešeljin. Prandaj thot profesoresha edhe tani pas 30 vitesh, ata sundojnë në mënyrë diktatoriale, vjedhin, gënjejnë, gëzojnë privilegje të bazuara në mohimin e mëkateve të tyre. Fakti që nga shumë kush si pasaj, qytetarët e Serbisë identifikohen me kriminel, është krim i rëndë dhe është dhurat nga Aleksandar Vučić. Që gjenocidi është kthyer në shtëpi është një fakt me të cilin jetojmë 30 vjet. Teksa pyesim veten, çfarë nuk shkon në Serbi? Pranoni gjenocidin, thot ajo. Paguani dëm shpërblimet dhe zhdukini parazitët politik në të shkuarën.